informacionet nga jashtë janë bërtem në shtapin e Big Brother VIP Albania. Në çdo hyrje të një banori të ri. Në fillim është Jonathan Islami, e cili i dha informacione oltës për lojën e saj, gjë për të cilën u ndëshkua. Bëni subscribe që e në shqipe që të informone me fakti interesantë shqe. Për kësaj ere ka qenë Luizi a i cili ka marë informacione nga një banore ere. Po të njëja, ke fundit po diskutante me Luizi në barë, po lojën e ti dhe mardhenjën me Kianën. A i jo i dha disa informacione Luizit se si mund të shihet nga jashtë lidhja e tyre. Ato të ndërshkohet edhe fotinia si Jonathan Islami mbetet për të parë.